por sigurisht që dua të ndalen në një aksesor tjetër që në fakt është trendi kësaj vere, besoj e keni parë kudo të vendosur, por unë dua të fokusohem te ky trëndafil i vogël që mbaj në dorë, në ngjyrën gritë let dhe është një aksesor që mund ta vendosim te qafa. Dhe ja ku jemi gati për të stiluar trëndafilin si aksesori më in i sezonit veror, mjafton të vendosim vetëm kaq dhe veshja ndryshon, kthehet në një stil pak më ndryshe dhe më interesant.